Po kur ju derdhe rakia në shesh, e keni tërsi? Çfarë rakia? Kur derdhe rakia, thot në shesh. Shka që e në shesh? Rakia, rakia. Rakia, rakia. Po ku më derdhe? Po du derdhe pa dashje në shesh, vete i edhuj. Të vete tërsi, keni këtë si? Se ne andej... Ne marrë me pim se me derdhe. E kemi. Jo në qëse derdhe pa dashje, thot. A i hudhuj? A pa hirë kur derdhe? Po, pa hirë. I vete i edhuj që se ne kemi shërë, themi. Kur derdhet rakia, ne e kemi për keq, e kemi sherr. Në momentin që do derdhet rakia... A, muhet më të ndodhë diçka? Muhet më të ndodhë diçka. E, që ta s'kom ditë. Na e marrë me fshim, bo më derdhe fshim. Ku është problem? Hajë, bo vëzoti, thojmë edhe hajë. Ne edhe i mujë. Ne kemi sherr, e kemi i nejë. Mas edhe i mujë, ne edhe më baklavë për mi. Po, që ta sena deshta me t'kazu që unë mund pëngoj që ta sena. Që ta dy sena. Se tira se, no, edhe si dhe mos, qita dhe me thonë, mos u më afro të hune. A dhe më afro kajt nga që shtot, s'po du që ta, se s'kam që. Lola e bonë, të Lola gjithmonë. Lola edhe Fatmiri, e ka nga bimën, i afrojnë tjetër. Të mu si ku që tasha, po dhe më përlo, përlo më qitu që hungju, dash aty, në vend tonë hungju, ama te kom s'kam qef më afro. Se kom lehu burrin tem që kom pat 22 vjetë me të mërdis, jo ti që më ka ardje, për shemë. Që asë po të një kush je ti. Po. Se unë më rritë, ndryshë jë më rritë. Unë më dalë të piktushit, 13 vjetë i më dalë. I më shku në Gjermani. E ke në nëndi? E ke në nëndi? Qka kam? E ke mama. Po qëtu jënë, qëtu 15 minute për ljarë për me. Po jënë smut jënë. A e ke thot gjallë? Po, gjallë në të dytë. Ma i ba lala në nëndi. Në e për shumë Allah. Vështë nanën që kom, hajtë se këjtë këta din të shikus të mi, që kom paralizum. Në dorë dhe në kom. Një kërkojnë njësë publike. Falim dhe. Shumë. E igu e ima berë, se një të koptojnë. Jo, Allah, se si një shumë. Boni debat, boni galat, boni lozni me nervat, po jo me shumë. Unë nënën e kam pikë të topët, unë asjerë, kur kam qenë i vogël, me shokët, si thoni me shokët. Ka shokë që bëni shaka me njëri tjetër. Përse unë se ja lejoja. E dini që. Edhe dhe dërda njësa jam 33 vjetë. Ne, se që ja që ndollë përze... Asë nuk shaj, asë njerë në nëna. E hupa atë taktin temë dhe... Së mu kanë të rësu ku jam, adim po gjujtë e pushka. Babababa. Së të shava që. A ishe e ke humë dyherë, a ishe e ke humë edhe mërë. E kuptam. Me kontrolu i qikë vetë. Që ke... Kje dhe ti gabim, se nuk është se vedhë me mua, bërë dhe me atë tjetërën e kuptonë edhe a ka familë. Do të me hikë, i kishte faligjët sot për me hikë. Me zi e kanë bajtër. Edhe nuk ishte e keqa këtë ty, se hajt ti e shlove i lafë se ishen në të tatën e sipër. Po ma e keqa është kur tjertë qeshnin, e kuptonë. E kuptonë sa e rëndonë atë edhe i robi, ti fletë tjertë qeshnin. E njeri nuk ta thot ty i lafë që, o, hajshë, kujdes, se ajo ka gocja është, ka djemë, ka... Ure kena familjarë mërë, a kupton ka që ti mund të djetë familjarë. Qeshin të shtyjnë që të shani të dyja, këta. Si do të nodhi ty, për shumë të shofi gocja jote aty, a ke gocja? A për qëmë? Ka më për këta smirën me qësi... I nuk po më kupton më, po mi më një. Po, po, ama këta smirën me qësi sa nëse këta punur, të edhe që jeshim me ty, e kupton, se futen adhe ne bashkëpuntor me këtë. Nga momenti që ky të ofendon ty edhe ne që jeshim, jena adhe ne bashkëpuntor. E kështu, jena bashkëpuntor,